Dini, Tantiana? Po, atë natë, do më thëmë veqepat me ganin, e ka zanat edhe e ka bo këto kështu të përditshme, që do më thëmë, knejt shant, thët dishka, mas e vjen të përqaf. Për mu qdo san që te proë, do më thëmë që kalën dhe inqit pik, për mu është e kote dhe nuk ka sens të morit mua aty heq. Mu nuk do këtë në regull, një mashkët, para aftyrës teme, nëse unë i thëmë, je ka ma fyn inteligencën, do më thëmë që nuk mundët kë mu me mashtru, me ma bo ha ha po, se kesh si hijen, do më thëmë, edhe nuk kalëzën kur gjë heq. Mas e vjen të thëtë më falë, se e pata që shtu, e pata që ashtu. Une nuk du me mdosht këtu gani, une du me mrespektu. Ta ku më thonë edhe një natë, muj me të ndërprer kretë kontaktet që i ki me mu, unë është vishë masën e vishë mirë me ngjesi me më thonë, po nuk du me ardë dherën qatë pikë se jam me një shpime ta. Mu më ka bu shumë mirë mundi ganija, është e vërtet kretë banort, po me qëto sene, është të e të pru. Se kënej thët gjithë shka, që është edhe e patën klip, edhe mua ditë shqipes edhe kretë, dhe masaj thët e më falë. Kë jabën me vedije, ja nuk ka vedije gjatë kretë kohës që është këto. Unë nuk e di. Mesin, kë nuk e din. Do më thonë, kërkon falje edhe mas një ore për sërit njëti nga bim që e ka bu ma pak ma herët. Në regull. Kështë që për mu kjo nuk është në regull edhe nuk e panoj. Edhe për ata fërsin, nga një ako një zanot shumë të keq, ta furohet te goja, do më thonë qëtë që. Do më thonë, unë e qëtu e këm pas të kryt, blerë, pëse ka reagu se më ka pas për bol, edhe ka po, so ofër mu ka afru nga një, edhe nuk merë vesh, i thu, largoj, apet nuk merë vesh. Unë e lypi distancë, për arsye se kur jam nervoz, më i me fol diçka që edhe nuk folet.